mbi 10.000 produkte industriale në një vend të vetëm, në supermarketin Baumarket Kukëdani në gjirin e Lajzit, mes gamës së shumëllojshme të veglave të punës më inovatore të tregut gjerman, pajisjeve elektrike, elektroshpiake dhe hidrosanitareve, abazhurve të larmishëm, kondicionerve dhe ventilatorve, robotve inteligent për kopshtet e vilave të tjerë. Përzgjedhja juaj do të jetë mjaft cilësore dhe garantuar plotësisht. Administratori i këtij supermarketi industrial, Klodian Kurtusha, gjatë një bashkëbisedimi me ne, na shpjegon në detaje gjithçka duhet të dini për produktet më të reja të hedhura në treg. Ne kemi 10.000 produkte që kemi tregtojmë këtu. Kemi produkte siç ishte pjesa inovatore që është roboti, ne kemi integruar në vilat këtu në gjirin e Lajzit. Kemi gjithë gamën e kopshtarisë, po flasim për gjithë korset, krasicet, persit e ligustrave, edhe materialet elektroshtëpiake. Domthonë, pjesët e frigoriferave, kemi freskusat, kemi sistemin e kondicionimit, janë gamë produktesh të cilat i shërben sipas sezonit që jemi ne. Po shto kemi edhe pjesën e sistemit të vaditjes, që është një ndër sistemet më të mira, që është sistemi Mekan, që ne tregtojmë këtu. Por jo vetëm kaq. Së shpejti në Baumarket Kukëdani do të gjeni gjithçka ju nevojitet për pishinat e vilave tuaja. Ne jemi një pjesë zgjerimi, sepse këto që jemi ulur këtu janë produkte që të cilën ne përdorim nëpër xhardinat dhe nëpër balkonat e vilave. Por shumë shpejt do vinë dhe pjesat e pishinave për vilat dhe për apartamentet individuale. Raporti mjaft i mirë i krijuar fan për kushtimin dhe shërbimin cilësor ndaj klientelës është kthyer në armën më të fortë të këtij supermarketi industrial, lider i padiskutueshëm në treg. Krahas cilësisë dhe garancisë së produktit, klientët përfitojnë edhe një larmishmëri ofertash. Do të përqendrohemi në ofertë javore në produkte që janë produkte sezonale. Domthonë, kjo do të shpallet në rrjetet sociale ku do shpallet një produkt e cila është produkt sezonal dhe do të jetë ofertë javore me një kosto deri në 50% skonto të atit produkti. Çdo fund muaj do zgjidhet në mënyrë, domthonë sipas sistemit, për klientët të cilët kanë qenë klientët më të mirë domthonë deri dhe do jepet dhuratë nga ana jonë po mënyrë surprizë. Për të evituar sorollatjet e panevojshme dhe humbjen e kohës në kërkim të asaj për cilën keni nevojë, zgjidhja juaj duhet të jetë një e vetme. Supermarket industrial Baumarket Kukëdani në gjirin e Lajzit. Çdo lloj produkti, çdo lloj materiale, të cilët i nevojitet një shtëpie, duke filluar ke gjëra më imt, më vogël, tek gjëra më madhe, ato e kanë këtu tek ne. Edhe të gjitha lëshohen me certifikat garancie. Garancitë janë sipas produktit, filloi nga 1 vit deri në 5 vjet. Edhe pjesën e suportimit nga ana teknike, edhe pjesa e transportit, edhe pjesa e mbajtjes që do të kenë ai problem në një gjë me pjesën e produkteve. Dhe për ta gjetur është kollaj fare. Është shumë e thjeshtë në Shkafane, rruga kryesore në gjithë Lajzit, një Baumarket ka KKD-në.